Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Kjo grua piju lëngë domatesh në gjdo dit për dy muaj me rad, ndryshimet që mori në trup e befasoi. Domate konsiderohen si super ushime, por për të rezultuar arsyen ekspertët e Universitetit Tajvanit vendosin të kryen një eksperiment. Ato mblodhën gratë, moshave të dhe peshave trupore të ndryshme, me prej të ndryshme dhe ju lëzuan të pinin një gotë me lëngë domate gjdo ditë për dy muaj me ratë. Ndryshimi mi shpejtë dhe mi dukshëm ishte humbja e konsiderueshme në peshë. Ekspertët qëpjeguan se kjo mund tjetë vetë me humbje në lëngjeve për mes arritjes e urinimit, por edhe heqen dorë të jëndyrës nga trupi juaj. Këto gra ju në nështruan edhe analizave të gjakut në fillim dhe në fund të eksperimentit. Ekspertët të reguan se Një gote vetë me me lëngun e domates në dit do të forcoj sistemin tua imunitar, do të mbroj nga problemet të zemrës, gjithashtu do të zvogëloj dhe problemet të zhvillimeve të sëmundjeve të ndryshme që mund të përsoni në trupin tua dhe mund të cilësohet si një zhjidhja alternative mjaft efektive. Përveç kësaj, kjo pje freskuese ndihmon edhe me dispepsin, parandalon mbajtje në lëngjeve për mirëson shëndetin e përgjithshëm dhe parandalon problemet të fshikëzës, të pankreasit, të mënqis dhe të mushkërive. Lëngu i Lënguidomatës është shumë i mirë për lëkurën tuaj dhe ofron një lëkurë më rezatuese, përveç kësaj rezekon edhe për apje në problemeve të ndryshme duke i reduktuar ato në mënyrë të erë pasërshme me përdorimin e lëngu të domates. A i ka aftesinë të parandaloj problemet të anemis, të lehtësoj problemet të rëvmatizmes të përmirësoj vlerat e gjaku të Nëse u në mënyrë të madhe dhe intensive, zhjith të pini pak lëngë domate dhe do të vini re, se do të keni më pak dhimbje muskulore është një përbërje naturale shumë e mirë për spazmat e muskujve, sepse dëmtimet që mund t'jene në organizmin të uaj, mund t'jene të rënda. prandaj lëngu i domates dhe të ofroj një zhivje vërtet të mirë alternative për ju. Përveç kësaj, domatet përmbaj në kalium, kalcium, proteina, bimore, karbohidrate, si dhe vitaminën C. Përbërsti që duhe në pregatitjen e kësa recete janë. Një lukë qaj krip, një lukë qaj sheqer, pak piper i zi, ose një filxan që e ose kastravec, dy gjithën energjik ose majdanoz. I grini në blender, domatet dhe më pas i lini të grien me qepën dhe me kastravecin. Në fund i shtoni të gjithë për bërstit bashk me pakakull, krip dhe piper dhe më pas e shioni këtë pje që du të merni të gjitha këto benefite. Lëngu i domates ka shumë përbërës aktiv dhe nëse e pini regullisht, Do të keni përfitime mjaftë të mdhaja, pasi është i pasur me vitamina. Lëngu i freskët i domates është burimi madhë natyrori vitaminës A dhe vitaminës C. Konsumi i regullët i ti parandalon shfaqin e problemeve që lidhen me shikimin, forcojnë në sistemin imun dhe mbrojnë në shëndetin e kockave. Do të reduktojnë në kolesterolit. Lëngu i domates është i pasur me fiber të cilatorisi nivelin e kolesterolit të mirë dhe uli nivelin e kolesterolit të keqë në sajtë prani së të pranisën një ancinës. A i largonë toksina. Trupi ju për përfatë të keqë, magazinon toksina dhe mbetjet të ndryshme nga ushqime që konsumoj. Domatet përmbaj në klorë dhe sqyufur që mëruj në mëlqim dhe veshkat, pra ndaj kur është të fjala për detoks, toks, domat jë mbetet perimja më e mirë. Stimulon lëvizin e zorve. Nëse keni probleme me zorët, lëngu i domates do ju ndihmoj. Do të keni më të lehtë të të ushqimin, por edhe nëse vuani nga kapslëku. Do ju ndihmoj me humbje në peshës. Konsumi regull të lëngu të domates ju hidraton dhe jem djesi në ngopjes e cila do ju ndihmoj të bini nga pesha. Lëngu i domates furnizon trupin me lëndu në dhe siguron të gjitha proceset metabolike në trup dhe zhvillohet që duhet. Mbron nga së mundit e zemrës. Domatet janë të pasur me vitaminën B6 dhe lëngu i tyre është të mjeti më i mirë për të parandaluar kur bëhet fjala për sëmundje të zemrës. Do të përmirësoj shëndetin në lëkurës suaj. Lëngu i domatet së shido bishëm për shëndetin në lëkurës, parandalon aknet e që njollat në lëkurë dhe mbyllë pore të hapura. Shkatron radikale e lira. Duke pire vetëm një gotë lëngë domatet qdo ditë, kështu ju do të pengoni për e radikaleve të lira në trupë. Radikale dhe lira janë molekula shumë të dëmshme të cilat mund të qojnë në dëmtime të trupit. Për shkak se domatet janë një burim i shkëllqyër naturori antioksidantve, ato do të ndalojnë në shfaqe në efekteve të radikaleve të lira. Domatja është një burim i shkëllqyër i likopenit, e cili para ndalojnë shfaqe në disa lojeve të problemeve, duke përfshirë këtu edhe ato të mushkërive, të problemeve të prostatës, të zorës të trashë dhe të pankreasit. Prandaj tregoni të, të kujdesshëm me përdorimin e saj dhe evitoni dëmet që mund të keni në trupin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj atë të bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Përfitimet që vinë nga konsumi lëngu të domates, ja drubojnë vitaminave dhe mineraleve që ofronë vetë domatja. Nga të gjitha ushqyve si që ofronë ajo, mund të veqoj me likopeni, një antioksidant e fuqishëm që parandalon një sërë problemesh. Në këtë video do ju ofrojme të gjitha vlera dhe përfitimet nga konsumimi lëngu të domates herët në mëngjes. Domatet ndihmojnë në pastrimin e trupit nga toksinat dhe lëngjet e akumuluar në trup, të cilat ju bëjnë të ndjeni të lodhur dhe të rënduar. Ato aktivizojnë metabolizmin dhe ju ndihmojnë të eliminoni e ndyrët. Nëse e pini lëngun e domates rregullisht në mëngjes, bashkë me një vak të shëndetshëm do të jeni akoma edhe më të shëndetshëm. Një nga mënyrat më të mira për të luftuar konstipacionin është të, të nisni ditën me lëngun e domates dhe të stimuloni sistemin e tretjes. Domatet janë të pasur me fibër dhe nëse lëngu i tyre konsumohet rregullisht, do të zgjidhni problemet tuaja të, të konstipacionit. Enzima dhe mineralet të domatet ndihmojnë në ulljen e kolesterolit të keq dhe pastrojnë në qarkullimin e gjakut. Në këtë mënyrë ato parandalojnë në mpiksin e gjakut. Lëngu i domatet është efikas edhe në diabet sepse mba në në kontrol sheqeri në gjak. Përmirësëm sistemin të imunitar. Lëngu i domatet duhet të pjetë regullisht në mëngjes për të forcuar sistemin imun, pasi që domatet janë të pasura me vitamina si që janë ato C, A, B, D dhe K. Ato përmbajnë gjithashtu antioksidantë, kalium, kalcium, fosfor, hekur dhe sodium. Kjo e bëna të një lënk ideal për sistemin të uaj edhe për të rritur përmjërsime të uaja imunitare. Lëngu i domates është sinonimi një lëkure të bukur, të pasur dhe rinore. Antioksidantët e domatja largojnë në papastërti dhe ushqin lëkurën të uaj, duke edhe në asaj freski dhe rinik. Lëngu i domatës është i pasur me vitamina dhe minerale, sa rekomandohet të konsumohet edhe kundër dhimbjeve të artritit. Për të zbutur këto dhimbje, lëngu në domatës duhet apini qdo dje. Këshillohet lëngu i domatës që tjeti freske dhe jo i paketuar zakonisht, i cili mund tjeti mbushën me substancat të dëmshme që dëmtojnë organizmin tuaj. Në të gjithë e dhe besojmë në përfitimet të fuqishme të domatës, dhe ka shumë arsye përse është të konsideruar ajo si një super ushqim. Me gjitha të e për të shqyrtuar të gjitha efektet të dobishme, ekspertët e Universitetit të Tajvanit ka në vendosër të kryeni një eksperiment. Ata mblodhën gra dhe ju në një eksperimenti duke konsumuar lëngun e domateve rrë 250 ml në di. Përfitime që ato morën janë vërtet të larmishme. Lëngu i domate së shidobishëm për organizmin, a i përmban acidet që duhet të përmirsoj në procesin e nevojshë metabolik. Por fatkecish një zakoni konsumit nga ata të cilet ka në probleme me tretjen ose ka në gjithashtu dëmtime nga likopeni, mund të shkaktoj dëmtime në trupin e tyre, prenda i tyre personave këshillohet që të evitojnë në përdorimin e lëngu të domates. Por lëngu i domates përmban edhe sodium, kalium, kalcium, magnez, vitamina A dhe të tjera elementë nevojshëm në përmirësimin e imunitetit. Ekspertë të thonë gjithashtu se përmbajtit efektive që përmban lëngu i domates janë efektive në rritjen e imunitetit dhe përmirësimin aftësive tuaja trupore dhe jo vetëm kajqë. Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësoj, të më zëvëndësoj në këshillat nga mjeku ose kërkuesi ofruesit të rëkshëndetit tuaj, dhe nuk ka në përqëllim të mbulloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masa para pra këndër veprimet ose efekte negative. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bunit like, dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë të tuk.